Kristi, kë do të tërheqësh ti? Steno. Po ku ka me fjet Kristi ma. Ore, po ke për të bërë gjë, hajde bëje, ha. Ti tërton kuën. Hajde kështu si burrë. Bëj kur të ndeket mua, e kur të ndeket ty. Boll na erdhe pra kështu nëpër dhomë. Steno ka qëndruar në hije gjithë kohës. Tani po mundohet që të zihet me të gjithë. Këtë nominimi por, ma atë nëm si dashnia por. Sigurisht e ndjen veten shumë të rrezikuar. Zgjuhu moj bëja me zgjuhu. Atë nuk e dua në shtëpi Steno. Qo bili bil qo. Bili. I bili bili i muzikës. Seno, gjatë gjithë kësaj kohe, ndoshta edhe nga pagjumësia, ka filluar, mendoj unë, të bëhet paranojak. Po Seno, e ke mirë me nai vajzë apo vetëm me mua ke? Me këtë shuqën tonë e kam mirë. Po pret që të tregoj bajamesh. Je një ordiner? Kristin du me e bë me dal prej këto. I bëj for presionit. Bajame, ku i ke shokët? Tu në një është Bajame. Jame. Bili bili. Bili. Nëse nuk përballon dot Kristin, nëse nuk përballon dot tani gjysmën e banorëve të cilët nuk i flet më, Seno më vjen keq, duhet dalësh vëlla. Sa gjëna është kur duket veti i bukur marrë, sa të më. Edhe kur si e si me ka. Ti në këtë vajzave nuk i Qa ke ti? Pas pyet kush ty? Pas llogarisë si shkon. Hajde, hajde. Hajde, hajde deli zot. Do të shtri në një tentakul tjetër, të shikon që është bosh komplet. Është ka dhënë vëmendje, mos ja jap. Kur hin me një debat, duhet me pos një bazë debati. A kush pyet ty me kjo në lavën mend? S'ka nevojë me ti ke marrë shpinë pret, bukur? Po do kë ty Po vetë, jo a për mend, dikush më e ja, edhe ti po ke kush ardhur pyet na ty, shit men më, këtu po kush zemren. pyet ty, Ti më, kena ja, bë. ja, Na ja, men edhe vazhdo. qesëm. Ja, Pa njerëz si puna Më jeme. ke me dy sy. Qa janë? Më Qa ke me janë? dy sy. Shpinë ke deri sa se e nise, keq e nise. Sa ditë u bën pa gjumë për ty. Edhe deri shtullin e ke. Se o iku unë, o ik ti. O ndajt me ty dy. Kështu i seksi. Të dukem seksi. Po, shumë. Qa me pa si më pëlqen vetëm femnat, se ndoshta kishin pas si lidhje të vogël. Ai do të më shikosh bajamet. Di që më tha mu, do të shikoja tha. Ndoshta po të kalonin shumë kohë. Qyshe? Isha seksi. Sidomos me fshesën në dorë, që di si dukem unë. Ma, ky dukesh shtëpiak për fiks për shtëpi. S'ka mundësi. Shikove të tënë, ne vetëm Renozin, jeni nominim ata. Ti je vetja ime. I largon nga mua të fitosh vetë veten. E ç'bën? Më vërtet, pse i referohesh gjithë kohës i tij? Po ata i them. Çka ke? Është inspirim, është Po nuk është inspirim, është mundësi për ty që të rrish në shtëpi, edhe të blesh publik. Po ti kujton se ata njerëzit jashtë i kanë humb veshët e? Ata s'din se çfarë bën ti? Po shumë pikë më goma se nuk ke. Pse e rrive me dorën tënde për zotin? Je burr. Ja, por si Je skuth. Je S'jam hajdut. skuth. O karkalec. Jam kurioz që të ndodhte pas sikur të vazhdon dhe pas të shtunës. Se më ka shprehur shumë pëlqim. Dale të të hedh njërë fatin për të shtunën. Bo, bo, vetëm vajtje.